Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut të Gjithëmëshirshmit Mëshirëmadhit. O Zoti im, unë të lutem ty me emrin tënd. O një, o i vetëm, o dëshmues, o i lavdishëm, o i falënderues, o drejtues, o ringjallës, o trashëgues, o krijues i dëmit, o krijues i dobisë. Ty nuk të mungon asgjë, e nuk ke nevojë për asgjë. O ti që nuk ka zot tjetër përveç teje, ndihmë, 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 na shpëto neve prej zjarrit, o Zot. El Gaus, El Gaus, El Gaus, Khalisna minan nari, ya Rabb. خاضعا ربي فكن.